Dhe shiku e së të Saranda Televizion, juftoj të ndish një edicionin informativ për ditën e sotme. Është ndar nga jeta për shkak të një infarkti kardiak, kryetari Partisë Demokratike Sarand, Hariz Mema. Është ndarë dje në mesdit nga jeta krejt papritur Hariz Mema, kryetari PD-s në Sarand. Si pas burimeve spitalore, Mema është transportuar pa shenja jete në spital nga fshati 6 dhe me gjithë përpjeket e mjekve nuk ka qenë mundur të mbijetoj. Si pas po këtyre burimeve, dyshohet se shkak mund tjetë bërë një goditje kardiake. Hariz Mema, 54 vjeç, ishte drejtues i degës e Partisë Demokratike në Sarand prej vitit 2014. Më par, a i kontribuoj për riorganizimin dhe promovimin me sukses të degës e shoqatës Labëria në Sarand. Hariz Mema ka qenë antar i Këshillit të Bashkisë Sarand dhe kryetari grupit të PD-s në këtë strukturë vendimarrëse. Pas lajmit të trisht për ndarjen e papritur nga jeta të Hariz Memës, reaguan miqë e politikanë. Presidenti i Republikës Ilir Meta shprehet: "Me hidhërim të madh u informova për vdekjen e kryetarit të degës së Partisë Demokratike të Sarandës, Hariz Mema, një personalitet i përkushtuar për paqen dhe begatinë e komunitetit. Ngushëllimet e mia të sinqerta për familjen dhe të gjithë demokratët e Sarandës e mbar Shqipërisë. Zoti ju dhënë forcë për përballimin e dhëmbjes për të humbje të pazëvendësueshme", shkruan Meta. Kryetari Bashkisë Sarand Ardian Gurma shprehet: "I trisht lajmi për ndarjen e parakoshme nga jeta të Hariz Memës, qytetarit të devotshëm, biznesmenit të suksesshëm e politikanit korrekt. I dalloj qartazi mirësia, ndershmëria, mirëkuptimi e respekti ndërsjell për këdo. Ngushëllime familjes, të afërmve, miqve e bashkëpunëtorëve të tij. E blerë ti qoftë lëndina." Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike shprehet: "Lajmi i pabesueshëm, ndarja nga jeta e mikut dhe bashkëpunëtorit tim të ngushtë Hariz Mema. Kjo është dhe një humbje shumë e rëndë për ne, për demokratët, ku ai prej dy mandatesh drejtoi me sukses degën e Sarandës, dhe për mua personalisht që kam humbur një mik të rrallë dhe bashkëluftëtarin e paepur të kaq shumë betejave. Do ta kujtojmë si për herë fjalë pak e punë shumë, të vendosur, të dashur, të fort dhe të qeshur. E u presh në paqe mik i shtrenjt." Deputeti socialist Alket Hyseni shprehet: "Lajmi trishtueshëm për humbjen e jetës së zotit Hariz Mema, një qytetar i mirë i Sarandës, një familjar i shkëlqyer dhe një veprimtar politik që me politesë dhe shpirt demokratik dha një tribut të çmuar për qytetin dhe zonën tonë. Marr pjesë në dhimbjen e familjes, të shokëve, miqve, patriotëve dhe antarëve të Partisë Demokratike të Sarandës", shkruan Hyseni. Miqtë të tjerë dhe kolegu kanë shprehur ngushëllimet e tyre familjarëve të zotit Hariz Mema. Deputeti Partisë Socialiste dhe antari Parlamentit Ligjor Alket Hyseni ka deklaruar se sistemi ligjor ka filluar të funksionojë. Deputeti Partisë Socialiste dhe antari Komisionit Parlamentar të Ligjeve Alket Hyseni deklaroi sot se sistemi i drejtësisë ka filluar të funksionojë. I ftuar në një emision televiziv, duke folur për arrestimin e gjyqtarës së Krujës nga SPAK, Hyseni tha se nga pikpamja politike ne nuk gjykojmë procesin me raste, ne gjykojmë me mekanizmin e funksionimit të sistemit, dhe ky ka qenë dhe synimi i reformës në drejtësi, një reformë shumë komplekse që ka dhe ka pasur goxha skepticizëm, por faktet po tregojnë se reforma po funksionon. Sistemi po reagon si i tërë, përtej fenomenit të KÇK, që është brenda sistemit, që është një çështje që të gjithë bijem dakord, edhe pjesëtarët e këtij sistemi, gjyqtar dhe prokuror, e pranojnë se brenda radhe të tyre në këtë situatë është kontingjent i caktuar, i cili përpiqet të shfrytëzojë momentet e fundit për të goditur sa më shumë në xhepat e shqiptarëve dhe për të shfrytëzuar deri në çastet e fundit për të përfituar në mënyrë të paligjshme dhe të padrejtë nga qenia në detyrë", theksoi Hyseni. "Ruhet e drejta e individëve pavarësisht gjykimit apo paragjykimit nga ILD. Ruhet e drejta për të shfrytzuar mbrojtjen, për të sjellë prova, për të bërë verifikimet e dosjeve të ndryshme, informacione nga struktura shtetërore dhe të gjitha këto konkludojnë në një proces, edhe mos kishin ndodhur arrestimet, unë kam vërejtur se procedimi disiplinor ishte në fazë të avancuar. Se si do të konkludonte nuk e them, por jam i bindur se sistemi ka nisur të funksionoj", theksoj Hyseni. Është proceduar penalisht një 46 vjeçare nga Saranda, e cila nuk ishte deklaruar shumën prej 23.000 eurosh në doganën e Kakavis. Nuk deklaroi 23.000 eurot në doganën e Kakavis. Policia procedon penalisht një 46 vjeçare nga Saranda. Siç njofton vet policia vendore Gjirokastrës, shërbimet e policisë kufitare në Kakavi kaluan për kontroll në vijën e dytë një mjet tip Volkswagen. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjet, shërbimet e policisë kufitare në bashkëpunim me shërbimet doganore gjetën të fshehura në çantën e dorës së shtetasës AT, pasagjere në mjet, 23.000 euro,
të cilat kjo shtetase nuk i kishte deklaruar. Shuma e parave u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve të para të kryera nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik e financiar në DVP Gjirokastër, shtetasja atë 46 vjeçe, banuese në Sarand, u procedua penalisht për veprën penale, mos deklarimi të hollave dhe sendeve me vlerë në kufi. Njofton policia. Është proceduar penalisht një 46 vjeçare nga Saranda, e cila nuk ishte deklaruar shumën prej 23.000 eurosh në doganën e Kakavis. Ka nisur me 7.020 doza lëvrimi i përjavshëm i vaksinës anti-Covid nga kontrata me Pfizer dhe intensifikimi i planit të vaksinimit, ndërkohë që jemi shumë pranë sigurimit të një sasie dozash të konsiderueshme nga vaksina AstraZeneca. Aktivizohet skenari i parë i përfshirjes së spitaleve rajonale për përballimin e nevojës për shtrime në spital, ndërkohë që respektimi i masave kufizuese në fuqi mbetet domosdoshmëri deri në afatin e përcaktuar nga Komiteti Teknik. 59 raste të reja janë regjistruar në 24 orët të fundit në Sarand dhe 2 në Delvin. Në 24 orët e fundit janë kryer 3.842 testime dhe kanë rezultuar pozitiv 801 qytetar. Në Sarand janë regjistruar 59 raste dhe 2 në Delvin. Janë shëruar 1.058 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 58.794 që nga fillimi i pandemisë. Dhe në dy spitale rajonale po trajtohen 558 pacient, 38 në terapi intensive, nga të cilët 16 pacient janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, 15 qytetar e kanë humbur betejën me COVID-19. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.